Do të mësoni disa gabime që bëjnë femrat kur janë në një lidhje. Dhe cilat janë ato, dhe nëse kapni veten duke i bërë edhe nga ju, përpiqni t'i evitoni sa të mundeni. Flisni shumë. Gabimi kryesor i një vajze është që ajo flet shumë dhe nuk i le të tjerët të flasin. Në një marrëdhënie është e rëndësishme që jenë të dy të barabartë dhe jo të ketë vetëm një lider. Kaloni nga një ekstrem në tjetrin. Gratë vijnë një gabim të tmerrshëm. Ato se janë 100% të disponueshme ose zhduken totalisht nga jeta një burri. Në këtë situatë do të ishte mirë të kishin një mesëm të lartë. Nuk e një lumturinë si duhet. Natyra femërore kërkon shumë nga vetja dhe nuk e kupton kur e ka lumturinë përballë. Nuk e lejon partnerin të flasë. Vajzat janë mësuar të flasin dhe të drejtojnë ato dhe nuk i lejon partnerit e tyre të shprehin lirshëm mendimet. Bisedoni me të dashurin dhe ndani me të opinionet dhe mendimet e njëri tjetrit dhe lidhja do të shkojë shumë mirë. Nuk e kuptoni se sa bukur jeni. Duke qenë natyrale, detajisti, vajzat nuk e kuptojnë sa të bukura janë. Përpara pasyre gjejnë gjithë një defekt dhe nuk e marrin për bazë opinionit e të tjerëve.